Qarku i Shkodrës mbetet më problematiku për kultivimin e bimve narkotike dhe kjo pranohet zyrtarisht nga drejtuesit e lartë të policisë së shtetit. Në drejtori Altin Qatu nga Shkodra tha se ka riskun më të lartë të kultivimit me 35%, ndihmuar dhe nga terreni malor. Janë identifikuar 1703 parcela dhe janë azgjësuar 285.468 bimë narkotike. Në qarku Shkodrës zë rreth 35% totalit të bimë narkotike të azgjësuara ose të identifikuara në teritor. Pra është qarku me riskun më të lartë. Qatu u rikujtoi prerazi efektive dhe përfaqësuesve vendorë si do mbajnë përgjegjësi direkte nëse nuk bashkëpunojnë. Çdo territor ka një përgjegjës. Dhe ai përgjegjës duhet mbajë përgjegjësi. Është porosia e zotit ministrit dhe drejtorit të policisë shtetit që ne në territoret ku do konstatojmë aktivitete të tilla, do mbajmë qendrim për punonjësit, të cilët janë përgjegjës për kontroll territori. Punonjësi i policisë ka për detyrë të kontrollojë territorin. E ka për detyrë të bashkëpunojë me administratorët, me kryeplejt që ta kontrollojnë territorin në detaj. Dhe do të qëndrojmë fort në analizë dhe kemi qëndruar në çështje të tjera, dinë në prashtim të punëve të policisë, po dhe ndjeje penale, nëse ata nuk janë aktiv, nuk bëjnë detyrën. Edhe këtë vit, tendenca e kultivimit të narkotikëve është në rritje, tha drejtori i policisë së qarkut të Shkodrës Lorenz Panganika. Edhe këtë vit ka tendenca për kultivimin e bimë narkotike. Shkaqet të cilat e favorizojnë mund të evidentonim shkaqe social-ekonomike, është tereni favorizues. Në prag të sezonit të mbjelljes së kanabisit, edhe në Durrës zyrtarët vendor kanë diskutuar për masat parandaluese për fenomenin. Në këtë qark, më problematikët janë zonat malore të Krujës dhe Fushë-Krujës.